Mirëmbrëma, mirëmbrëma të gjithëve, mirëmbrëma Kosovë, mirëmbrëma Shqiptarë, ku do që të jeni në të rruzullin tokësorë. Mirëmbrëma të gjithëve, mirëmbrëma zonja dhe zotri, misafir të nderuar, urime gëzuar viti i ri. Ha ha ha, hi hi hi, të orën një prillin e viti i ri. Oj, Sofi, oj, bukuri, i losha këta e të nëzonë fshati. Hej, hej, oj, non, og, ma në mërë në herë serios, fa një pak serios më tranut, spektator të ndëruar pra urime dhe gëzuar vit i ri. E kemi mbyllur vitin e ri, e kemi mbyllur këtë vit me suksese, me shpresa, me synime, dhe besoj kemi mësuar nga përvoja tona jetësore. Edhe unë e shpresoj që kemi mësuar shumë nga ato. Ja pë, qeveria edhe qeveritore ton jenë fry, jenë bosi me kushtatë të zonë. Sofi, edhe na i ditë vi që kanë mu qky. Hajt, hajt, se na opozita jena kena mjo qfry. Për dhe lohi që që për i thetë Sofia, me gazë dhe me vu, ku unë me shku shmoni, për ju kalëzaj. Jo, për dhjone? Oj, Sofi, na me vuaj këna bo krejt deri sët, për këta s'pë tjerë s'pë din mi përdojrë. E, që, qka është ajo goj, oj, Sofi? Kanë thonë, birat e gordit edhe goja hokut në knallet kërë. Nomin e ke bo, e ke zbulu e... Ligjin e Arkimedit, ha? Goja të afrën, goja të largën. Një fjole mirë është vepër, një fjole keqe mohat men. Pa e që t'jam njëri, interesant shumë më pëlqenë ona kur pinë për vitriqës. Se? Se veç qatë herë full me qëmë t'ja peninë, si me marim së të teni. Ja në ona full me qëmë pëllë, për atë të shpisë kur t'i ki budovë nuk vrejhesh. Oj, Sofi. Talj. A pek then pak qatë goj ma qane se si pas kalo dhamt e myti hera gojesh. Ja, gojsh dhe goj, vetë në imi që të këtër, ishdo sa më të lëkë set, goj si vjen era, se han, po goj si vjen ma shumë të era kër të bon fjallë. Jo, gojsh ma shumë të vjen era kër vepran, jo për para, po për mas. Dikush gojen e ko mrapa, qashtë të doshtë me thonë. Po dënajmë se kësoj mos mi full guja i full papuqja për mas. Sa loj gjush kemi, oj, Sofi? Kemi 40 gjuh. Po, qëfare? Po, e kemi gjuhën e vjehrës. E kemi gjuhën e kunatës. E kemi gjuhën e rejës. Edhe për fund e kena gjuhën e gravet këshive. Një me paska shumë gu, a mund është pak me na i spjegu, me na i shtëllu. Për, na e... E laborëna pak në pika të shkurta. Që që e laborëna? Pra? A gjësë është e... A ta laburu e frashtë në lakë. A jem për vitri, zhë në për vitri. Për vitri, po ka qef me full ma amë. Gjuha vjehrës, ku pëshkën, që me i loj pjerdet për i bajramit vëgës si ke lo, po që është me pliblina të këpuca dhe të pari kije, je my të ki djallë, vesh pa hargjana ju më të pënue, guha vjera. A që është të fol vjera? Vjera, guha e kunatës, guha kunatës është, nëresh mi flëkt, ma mirë se kunata jame. Vesh anët për shpi, sa në zëtit, sa nuk i vynë. Kurse gjuha e resë, që shumit si si qyqja plak që aty sanë me dërë nuk prekë, që shumë ra hiseve që në bëdallë rrinë banes me ty, brezot i mu vrof që nuk i ku t'i ka përri me ty, gratë të këshive, gjuha e grave të këshive. A nejtë më i reja të Sofis nuk për fëllqin me zveti. A nejtë më i dy reja të selvetit shumë të gubafta. Edhe për fën, a nejti mëj, aja një në piri e Selvis, kur ma shumë rinë në pëqinë, se të buri vetë. Shita! Naim, për me pi e këm ditë që ka pi, për që ka të shumë mu pi, mu bo rrëtë, si gumë ma rezervë, kë ka bon. Mirë, Sofi, edhi shka të bon goja, së të bon kërkush? Êshtë e vërtet, dhe shka të bë goja, dërë shpina. Apo, e? Mirë, po, gjuha pejtulli është, kahti më shojsh. Nërmal. Falë, falë, vishë pak. Ko pashkarmal? Fërmila?
Po shani zot nona jam, nuk po besoj më që nona jam. Ta hong shan nonën. Hesa ti. Hey. Çeçe. Goja është prej tulje, çere. Gjithka shkën. Mune çka dush me hongër me to? Çe ta tul, a? A? Tul çe ta. Po kit rast është një farë armaturë, po shko ders, kështu në jetën private, kështu që fën një fjalë të mira, lën ja dikuj një fjalë, një lezet se thoin, fjala e mirë na im. Fjala mirë, që përzo shambull një fjallë të mirë që në ka thot që ke gëj, ka thot ke gëj, 2015 në kene ma ustu pa viza për hamamin. Aha, në la po. Edhe që kja gëj, ka thot se pensionerav kam javrit. Kan? Pensionin. Edhe që kje gëj, që 15 vjetë kam premtu e që ke kena me kone për puna. Po jo, a di qanjeva na im? Ha? Ha shem tha që tha, unë e kumë zbulu e papunësin, se du popsin, nuk du me ljodhë. E pa mirë, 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 sante kemi fest, sante po festojmë, duhet këndojmë. Festa vazhdojnë, show must go on! Po, dhe do të ketë... Po, zonja dhe zotri, do të ketë sante shumë këngë, humor, muzik, valzim dhe gjithë shka këto në studion e Odeonit. Edhe njere, urim e gzuar! Sonte është vërtet fest, sonte kemi spektakel. Është një artist, është ai që ka shkruar historinë në këngë. Bile ka shkruar edhe historinë e dashurisë në këngë. Me këngë dhe në këngë, ai ka kërkuar gjithmonë lirinë. Lirë që ka kërku lirinë, për ka lypë edhe boshin me vaktë. Ka shetit në përkrejt shqiptarinë. Tu i lypë, ku janë Kosovartë, ku janë Peshevartë, ku janë Ulqinakët për mu këthy. Hej, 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 hej. A ka dhe një pushkë dhe për mua mëre? E po bashkë, zënja zotri, Ilir Saki! Sharia e bukur je, sa herë duket je.
shkodër lotër, se ti je dashinia vet. Jare! Falma ditën tonë, këra i file, lule, Urimi më i mirë për gjithë shqiptarët kudo që ndodhen, për botën e tërë, që viti 2016 të na sjellë paqe dhe dashuri në çdo skaj të globit. Vetëm dashuria mund ta pushtoj botën dhe ai pushtim është i bardhë. Urimi i gëzuar. E la e cimtutje, një artiste madhe ka bërë himnet e kohës. Një artiste e vërtet e cila ka bërë piramid nga vepra e bukur e saj. Ma më ti kërke me drapën tani e boni Kosovë në honën e vetë. Me plesh në Paris ka pashku dhe kënoj ke kongën e ka memrin Kosovar. Gjo më doni via, via, o është Kosova, e është Shqipria. Zonja zotri, shkurte e feza! Hayde yine balık
Urim e gëzuar. Urim e gëzuar edhe ju. Faleminderit shumë. Gjithë shqiptarëve kudo që janë, paqe, dashuni, respekt për njëri tjetrin. Ashtu si ke përzuar. Gëzuar, gëzuar. Faleminderit. Naim. Shkurt. Bolle kum gu bilbilin të knu se valojt i para bilbilit ke knu gjithmonë. Të rrit nera, po jena mësu prej bilbilit pra. E, që bilbili mështi i shtarë. E, gëzuar, gëzuar, falemderit se i të mene. Gëzuar edhe ju, falemderit shumë gëzuar shqiptarë të dhe që janë. Paqe, dashuni, respekt për njëri tjetrin, lumëturi e begati 2016-ta, ku dhe që jeni shqiptarë. Falemderit shumë. Gëzuar, gëzuar.